Partisë Demokratike. Basha ka zhvilluar një seri takimesh për finalizimin e programit, një program që pritet të shpaloset në datën 1 qershor. Jo të zgjatemi shumë, por do doja shtyllat kryesore të këtij programi ku paraqiten për zgjedhje. Atëherë, më lejo që të mos i shpalos të gjitha. Në datën 1 qershor do të jetë edhe kuvendi kombëtar për shpalosjen e programit. Sigurisht ka dy shtyllat janë kryesore. Një është diagnostifikimi i situatës në vend, dhe këtu s'ka asnjë çudi për askënd. Kjo vjen në formën e një analize që është përfunduar. Gjendja keqe ekonomike, shpopullimi, korrupsioni, krimi organizuar dhe çdo gjë tjetër, dhe nga ana tjetër janë zgjidhjet që do t'japin si alternativë. Në fakt këtu është dhe interesi. Po. Nuk do t'i jap asnjërin nga zgjidhjet, ato do të jenë në datën 1 qershor. Po pika më e fortë pak. Po t'ju them vetëm, një gjë. Pika më e fortë sipas ende nuk ka përfunduar, këtë mund t'ua them, ju e shihni që për ditë ka takime, ka takime, është si thuaç tarimi final, por ajo se çfarë un besoj do të jetë mbledhja kryesisë ajo që do të edhe ta miratoj për sa më përket, do të thosha këtë. T'ja emrusi përbashkët është Shqipërinë t'ua kthejmë shqiptarëve. Kjo është ajo se çfarë kanë nevojë. Ky vend sot bëhet gjithmonë më i huaj për shqiptarët, për shqiptarët që ikin, për shqiptarët që nuk marrin shërbime, për shqiptarët që janë gjithmonë më keq ekonomikisht në këtë vend, për shqiptarët që nuk i jepet siguri, për shqiptarët që janë në thundur në krimit dhe të korrupsionit. Ndaj asgjë çuditshme nuk është, është thjesht dhe vetëm ta rikthejmë këtë vend në duart tona. Pastaj zgjidhjet do t'i keni në 10 shtyllat. Duke se u thash 10. Çon kanë 10, okay. 10 shtyllat. Mirë, ne do të kemi kohë që t'i shohim, t'i analizojmë edhe media pa diskutim. Por muaj qershor, mesi i tij është edhe vendimtar për atë se çka do të vendoset për fatin e Partisë Demokratike nga gjykata. E kemi bërë shpesh këtë diskutim zoti Ali Bejaj, por gjërat ndryshojnë, ditët ndryshojnë, ka zhvillime të tjera. Çfarë prisni dhe çfarë ndikimi do të ketë vendimi në fatin e opozitës? Asnjë lloj vendimi. Në fatin e Partisë Demokratike asnjë lloj. Di pse? Sepse modestisht tani për aq sa çum, e kam thënë një herë përgjigjen, por i them edhe një herë. Për aq sa çun e njoh ligjin, për aq sa njoh praktikën gjyqësore, për aq sa çfarë dhe i kam ndjekur, unë besoj që vendimi i gjykatës lart është më së i qartë. Ka të një gjë fare thjesht. Shifni, janë zbatuar rregullat apo jo? Janë zbatuar procedurat apo jo? Ne besoj që ka bërë të qartë për këdo. Dhe s'ka asnjë lloj dyshimi, domethënë që gjykata do t'japi një vendim bazuar në ligj, bazuar edhe në prova. Po e them edhe një herë atë se çfarë kam thënë përpara në këtë studio apo në studio të tjera, po e them tani, e kam thënë parë, po e them tani, do ta them gjithmonë. Ne do të pranojmë atë lloj vendimi, atë verdikt që gjykata do të jap. Dhe ftoj këtu këdo që ta thot paraprakisht dhe të mos bëj asnjë lloj presioni ndaj gjykatës. Ta pranoj. Mirë, kjo vetëm mban një formë sigurie që ju keni për atë se çfarë do të vendosë gjykata. Jo, nuk është vetëm aq, është edhe diçka tjetër që duhet ta them. Po. Çështja që ka ndodhur dashur kthim më një herë tek çështjet e Partisë Demokratike, po okay, ka gjithmonë vend për të folur. Çështja që ka ndodhur, procesi që ka ndodhur brenda Partisë Demokratike nuk është çështje vule, nuk është çështje sigle, nuk është çështje selie, është një çështje ndarje, fatkeqësisht kështu ndodhi, o ndarje rreth përqafimit apo jo të disa vlerave identitare dhe orientimit të një grupimi politik rreth interesit publik apo jo. Kjo është ndarja. Interesi publik apo interesi